Si, erdha këtu te Meku, ja pruna edhe bluzën, shiko ka bluzën, që ja ke firmos, dhe tana që ka dhe topin. Fali, që të mi thani Jasirit? Shumë faleminderit. Edhe ban sa ma shumë qa? Gola. Hm? Sa ma shumë gola, me ba. Sa ma shumë gola. Sa më shumë gola! Bravo, Jasir. Edhe faleminderit tu Jasirit. Faleminderit. Se edhe I ka pyet për ty, ka thënë si u bë Meku. Për zotin, dhe kur ai nuk e din si do bëhesh futbollisti, se me ditë bëhet xhelozë, se ke për të zonë vendin atij. Ka për të kenë mana këtu të shka për të kenë Meku këtu mana. Dakor? Dakor. Në korrik, e? Në korrik. Në korrik. Po me të thonë që do losim edhe me Jasirin, a beson? Po. Unë e te Jasirit. E? Po. Hajt. Jasir do losim të tretesh, taksirat e kenë korrik, anulloj neshit, unë ti edhe Meku. Shëndetje Meku, si e, a e mirë? Unë e di që ti e shumë një djali fort. Edhe do lozimi të tret bashk kur të vi në Shqipëri, unë ti dhe Luizi, edhe ta gëzosh shfanerën edhe gjithat mirat. Vetëm prej vaditës se ti e një djali shumë I fort.